Lorik Gashi. Përshëndetje, Zoti Gashi, çfarë than temi në konferencë për media, trajneri, kapiteni i Kombëtarëve të Kosovës, cila është atmosfera në prag të kësaj ndeshje? Ajo se çfarë than këta dy të dy protagonistët e kësaj konference ishte se të gjithë janë përgatitur për të paraqitur sa më mirë në këndeshje dhe për të sjelluar një rezultat sa të pak pozitiv në mënyrë që të mbahet ajo energjia pozitive të ringjallet ky motiv tek futbollistët e Kombëtarëve të Kosovës pas asaj periudhës jo të mirë që kaloi në ndeshjet e fundit që zhvilloi ndaj Bielorusisë. E pyta Amir Amanin për raportin e tim me dy futbolistë shqiptarë që do të jenë nesër të pranëshëm të Dasha Qirin dhe Granit Gjofën, mirë po a i tha që ka raport, mirë po nuk ka pasur asnjë komunikim para kësaj ndeshje dhe gjithçka do t'i lihet në fush dhe kështu të besoj që gjithçka çfarë ai ka në mendje do të paraqitet nesër në ndeshjen ndaj Zvicrës. Ndërkaq Primozdia tha se atmosfera në kampin Dardan është e mirë. Futbolistët e ri janë akomoduar mjaft mirë me skuadrën dhe janë përgjigjur mjaft mirë, mjaft pozitivisht në ftesës. Dhe kjo ishte gjitha ajo se çfarë tha nga këta dy protagonist, duke mos hyrë në detaj edhe pse Primozdia u pyet edhe nga gazetarët kosovarë dhe nga ata zvicrantë se do ishin në numër të madh rreth mënyrës së paraqitjes apo duke dashur të marrin disa informacione për përbënjën bazë, mirë po Sloveni nuk ishte i hapur, kështu që e la gjithçka për të zbuluar nesër disa orë para ndeshjes. Momentalisht jemi duke pritur selektorin e Kombëtarëve Visrane, si dhe futbolistin e Prearëve Shqiptare, Damien Gjoka, i cili do të paraqitet në konferencën për media. E dim, sa ka para pak minuta, që kanë aterruar në aeroportin e Prishtinës, dhe Zidan Shaqiri kishte folur sa të pak për disa media si cilat ishin të pranishëm atje. Shkurtimisht, ai ishte shprehur mjaft i lumtur që është në Kosovë dhe kishte falendëruar tifozët për mbështetjen e madhe që sipas tij i kanë dhënë, sidomos edhe tifozët Dardan. Nesër pra, ndeshja zhvillohet në fillim nga ora 20:45 këtu në stadionin Fatih Gurri në Prishtinë dhe do të kënaqësi të shohim edhe këta dy futbolist, Granit Gjoka dhe Zidan Shaqiri, të cilët pritën që ta nisin ndeshjen në çështje nga fillimi, derisa kurioz jemi të mësojmë se çfarë do të thotë pas pa Granit Gjoka në konferencën për media. Lore, ka pasur pra diskutime edhe për çështjen e biletave, ka pas një reagim sot nga FVGS-a për këtë saj, çfarë është këtë kjo? Okay. Ka pasur shumë raportime se në ditët e fundit biletat për këtë ndeshje janë duke u shitur edhe në tregun e zi, pasi që qytetarët kanë bler një numër të madh biletash, pra është sold out, është krejtësisht i shitur. Të gjitha biletat janë shitur dhe stadiumi pritet të jetë i sëmbushur, mirë po ka pasur raportime të ndryshme se biletat janë duke u shitur online në tregun e zi, por edhe fizikisht këtu në afërsi të stadiumit B. Federata e Futbollit të Kosovës gjatë ditës së sotme ka dalur me një komunikat apo me një reagim, ku ka thënë se të gjithë ata që kanë bler bileta do të identifikohen dhe me një mjet identifikues do të hyjnë në stadium, kështu që sipas tyre nuk ka mundësi që dikush tjetër të hyjë me biletën e biletit. Po nëse unë kam bler biletën me emrin tim, nuk ka mundësi që dikush tjetër ta përdor atë bilet, pasi që kjo do të identifikohet në sistemin hyrës në çdo hyrje të stadiumit Fatih Gurri. Të gjitha biletat janë shitur, edhe ato VIP janë shitur, disa janë shpërndar nga ana e Federatës së Futbollit të Kosovës, si gjithmonë e bëjnë këtë për sponsorët dhe bashkëpunëtorët e kësaj federate. Stadiumi pritet të jetë i sëmbushur. Informacione kam se Dardanët, tifozët zyrtarë të Kosovës, janë duke e përgatitur një koreografi mbështetëse për të falendëruar Xhedan Shaqirin dhe Granit Gjokën, ndërsa do të jenë edhe disa mesazhe për Uran Bislimin e Valjan Beramin, të cilët duke se janë të padëshirueshëm tek tifozët Dardan.
harrova edhe Andi Zeqiri, i cili së fund një krat pas asaj aventurës që kishte me Federatën e Futbollit të Kosovës, duke dalë me duke opozuar me panelën e kombëtarëve të Kosovës, duke futur stemën e Federatës së Futbollit të Kosovës, së fund një ka zgjedhur të luaj për zgjidhjen. Pra gjithçka nëse pitet të jetë interesante dhe interesimi i publikut është pikërisht të kjo zgjedhja e futbolistëve Gjoka, Shashiri, Berami, Bistimi, për të përvasuar zgjistën e jo për të alën të Kosovë. Mirë Lorek, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe këto informacione në prag të ndeshjes pra ndërmjet Kosovës dhe Zvicrës. Ishim drejtë për drejtë me gazetarin e sportit Lorek Gashi dhe...